ne do të shikojmë së bashku Psalmi 73. Psalmi 73. Ky psalm është shkruar nga një besimtar që kishte një problem. Ai u sulmua nga Satani. Ai po luftonte me dyshimet. Shikoi përreth dhe pa njerëz të ligj, të pasur, dhe që dukeshin të lumtur, ndërsa ai vetë, me gjithëse ishte një njeri që nderonte Zotin, vuante, dhe për të nuk ishte kuptim. Pse Zoti e lejon njerëzve të keqi, shpëndarësin e drogës që të pasurohet, dhe të ngas një Mercedes të ri, ndërsa besimtari ka humbur punën, dhe nuk e di se si do të paguaj shiran muajin tjetër. Nuk kujdeset, Zoti, fare për të. Dhe nuk ishte një pyetje akademike për këtë besimtar, nuk ishte një gjegjez teorike. Ai u plagos del prej saj. Në fakt, ai ishte pothuajse në pikën që të dorëzohe, të largohe nga Zoti. Ai nuk mundi, por në pjeset i donte të bënte këtë, të braktiste profesionin e tij të besimit, të jetonte si një njeri pazot, një jo besimtar. Bibla është shumë hapur, shumë sinqert për problemet me të cilat përballen besimtarët. Nuk pretendon se gjithçka është në rregull, se jeta është gjithmonë e lehtë dhe e lumtur. Ky besimtar për një kohë ishte shumë i mirë, dhe Zoti e frymëzoi të shkruante këtë psalm për vojën e ti, për ne, për të na ndihmuar. Në gjysmën e parë të psalmit, Asafi, që është emri i tij, na tregon për tundimet e tij nga vargu 1 deri në 16. Ai flet për gjërat që rrotulloheshin brenda kokës, dhe që e bën atë gati të kthehej kundër Perëndis. Por më pas, në gjysmën e dytë të psalmit, në vargjet 17 deri në 28, Asafi na tregon se si e shpëtoi Perëndin. Përëndia nga ajo të ndime, dhe qëfar mesoj prej përvoja e ti, nga përvoja e ti. Dhe shumë besimtare përballen pikërisht me këto të ndime. Ky psalm është në Bibël për të na treguar se si ti trajtojnë të ndime të tile. Ne do të lexojmë së bashku. Le të dëgjojmë fjallën e Përëndis, psalmi 73. Psalm i Asafit. Me siguri, Perëndia është i mirë me Israeli, me ata që janë të pastër nga zemra. Por sa për mua, gati po më pëngoheshin këndet, dhe për pa kapat e mi do të shkisnin, sepse i kishe zili në bura vetset, duke par mirë qenjën e njerëzve të keqi. Sepse nuk ka dhëmbje në vdekjen e tyre, trupi i tyre është i majmë, ata nuk po heqin si vdekëtarët e tjerë, as pësojnë goditje si njerëzit e tjerë. Prandaj, kryelartësia i rëthon si një gjerdan, dhe dhuna i mbi e shkjel si një rovë. Sytë i dalin jashtë nga vjami, dhe për fyturimet e qoroditura të zemrës të tyre vërshojnë. Ata talen dhe kurdisin me pabesi shtypjen, flasin me arogans, e drejtojnë gojen e tyre kundë qelit, dhe gjuha e tyre për shkon tokën. Prandaj njerëzit e tyre kthehen nga ajo anë dhe pinë më të marë ujerat e tyre, dhe thonë, si është e mundur që Perëndia të djekë qërgjë, dhe të ketë një huri të shumë i larti. Ja, këta janë të pabesë, më gjitha të, janë gjithë një të qetë dhe i shtojnë pasurit e tëra. Më kotë, pra, pastrove zemrën time, dhe i lavërduart në pakfajsin time, sepse janë goditur tër ditën, janë dëshkuar qdo më njës. Si kur të kisha thënë, do të flase edhe unë kështu,
Ja, po të kisha mohuar, rrezin e bijve të ty. Atëherë kërkova të kuptoj këtë gjë, por ajo më dukë shumë e vështirë. Dërisa, hyra në shenjtorën e Perëndisë, dhe mora parasysh fundin e tyre. Me siguri, ti e vën në vende të rreshtëshme, dhe kështu i bën që të bien në shkatërim, si u shkatëruan në një qast, a të vdicën të konsumuar nga të meri, ashtu si në një ëndër, kur zgjohesh, kështu edhe ti, o Zot, kur të zgjohesh, do të përbuzesh pamjen e tyre të kotë. Kur zemra ima atësarohe dhe ndjeja vetën si kur me shponin nga brenda, unë ishe pa mend. Pa kuptim, para teja ishe si një kafsh. Por me gjithatë, unë jam gjithë një me ty. Ti më ke kapur nga dore e djaftë. Ti do të më udheheqë me këshilën tënde dhe do të më qosh pastaj me lavdi. Cilin kanë në qjelë veç teja, dhe mbi tokë nuk dëshiroj tjetër njeri veç teja. Mishi im dhe zemra ima mund të ligështohen, po Perëndia është kështjela e zemrës sime dhe pjese ima në përjetësi. Sepse ja, ata që largohen prej teja, do të vdesin, ti shkatëron tër ata që duke kurvëruar largohen prej teja, por sa për mua, e mirë është t'ja frohen Perëndis. E kam bërë zotin tim, zotin stretin time, për të treguar gjithë vetat e tua. Amen. Do të fillojmë me titullin, është Psalmi Asafit. Kësh ishte ky njeri, kësh ishte Asafi? Përgjigje është se ai ishte një njeri shumë të përëndishëm. A i shkroj 12 nga psalmet që kemi në Bibël, ishte një levit, një pjesetar, i fisit të caktuar nga Perëndia për të shërbuer. Levitet duhet të kalonin kohen duke lexuar ligjin, duke mësuar ligjin, dhe disa prej tyre duhet të shërbenin si priftërin në tempull. Dhe kjo në vetë vete nuk i bën ata njerëz të përëndishëm disa nga priftërin, ishin njerëz të keqi, si që për zëzbulojmë, kër lezojmë në gjitë. Por Asafi ishte një njeri i përëndishëm, kur Davidi saktoj njerëz për të udhëhequr adorimin e Izraelit në qadrën që a i ngriti për arken e Beslidjes në Jerusalem. A i edinte se sa e rëndësishme ishte që ata njerëz që të kuptonin rëndësin e asaj që po bënin, që të dinin dhe duan Zotin, dhe Davidi zgjodhi vetëm tre bura për të udhëhequr adhurimin e Perëndis, dhe Asafi ishte një nga ata tre burët. Mund të lexosh për këtë në librat e kronikave. Por Asafi çdo dit e drejtonte popullin e Perëndis në adhurimin, a ishte një personaj fetar, publik, të gjithë në Jerusalem e dinin emrin e ti dhe futurën. A i lute publikisht duke drejtuar lutet në tempull. A i do të drejtonte këndimin, a i do të shkruante këng, që populli Perëndis ti këndonte. A i është një njeri që e nje, e do, e beson Perëndis. Por kishte një kohë në jetën e ti, kër Asafi pati një problem. A i po adoronte Perëndin çdo dit, por për një farë kohë nuk ishte i sigurt se donte vërtet Perëndin. Në këtë psalm, a i përshkruan problemet e ti, dhe përshkruan se si Perëndi e soli atë përmes tyre. Ne do të kalojmë psalmin në tre faza. Së pari dhe pjesën më e gjatë e psalmit, Asafi na tregon për dyshimet dhe shqetësimet e ti, për krizën në besimin e ti, dhe së dyti ne arrim në pikën e kthesës së psalmit. Asafi na tregon se si Zoti i hapi sytë dhe i hoqi dyshimet, dhe së treti Asafi na tregon mësimet që kanë zjerë nga përvoja e ti. Por së pari, ne shohim një krizë besimi,
Asapi nuk fillon me krizën, në fakt, ai fillon me vargun ni, me siguri, Perëndia është i mirë me Izraelin. Ai dëshiron që ne ta dim që në fillim, se ai ende nuk e beson atë që do të na tregoj. Zoti është i mirë me popullin e ti, me Izraelin, me Izraelin Asafi nuk kupton ata që janë të pastër nga zemra, ai nuk kupton besimtarët. Nuk na tregon se si bëhemi të pastër në zemër këtu, ne lexojmë pasaje të tjera biblike për të mësuar se Perëndi pastron zemrat mëkatare në përmjet besimit në Zotin Jezus dhe bashkimit me të. Por e vërtetë që Asafi dëshiron të na thot kështu është se Perëndi është i mirë me ata që janë të pastër në zemër. Ai thot me siguri, kjo është një vërtetë fort, 100% e sigurt. Por më pas, ai na tregon për një kohë kur nuk ishte i sigurt për këtë të vërtet. Ishte pikërisht kjo i vërtet që ai dyshonte. Në vargun 2, Asafi thot, sa për mua, gati-gati po më pengoheshin këmbë, dhe për pak hapat e mirë do të shkisnin. Imagji që ai përdor është i rënd, ai kishte një problem të madhë. Nuk do të thot se ai u ndal për një moment, por më pas kapi ekuilibrin dhe çdo gjë është mirë. Do të thot se për pak ra një grop në një kurth, ai ishte tronditur në buz të një humner, ai ishte në rrezik të rënd, shpirtërisht, diçka ndodhi që e bën të pëngohet. Dhe në vargje 3 deri në 16, ai përshkruan atë që e shkaktoi krizën. Ai kishte një problem me mirëqenien e njerëzve të keqi. Ai thot në vargun 3 se ai pa begatine të ligjve. Ai përshkruan të ligjë deri në vargun 12. Ai thot se ata janë të pasur. Ai nuk mund të kuptoj pse Asafi po del për gjiro dhe ai pa shpëndarësit e drogës apo ekvivalente të tyre të lashtë, që kalonin me shpejtësi në mërsejdin e tërë të ri që kushton, si kushton një mërsejdi të ri, 20.000 euro ndoshtë, duke shpërthuar muzikën rap me zëtëlar, duke mos e kudesër për asë kënë përveç vetës, ose she turistet, duke dehur dhe duke vandalizuar restorantet dhe resortet, dhe ata nuk shqetësohen, sepse janë mjaftë pasur për të paguajnë për të gjitha. Dhe Asafi beson se Zoti është i vërtet i plot fuqishëm. Pra pse e lejon Zoti që kjo të ndodhë? Pse të ligjt janë kaq të pasur, kaq të sigurt? Nuk është e drejtë. Asafi u zemërua, por ai nuk ishte i zemëruar me shpëndarësit e drogës, ai ishte i zemëruar me Zoti. Zoti mund të ndëlloj këtë gjë. Ai mund të vënte të gjithë tregtarët e drogës të vdisnin gjithmonë në betejë të dhunshmën me armë ndoshta. Por ai nuk e bën këtë gjë. Dhe për kundrasi, për Asafi duket se Zoti po i bëkon të ligjt. Në vargun 4 deri në 12, Asafi ankohet dhe përshkruan pa drejtësinë. Në vargu 4 dhe vargu 5, a i thot se të liqt janë të fort, janë të shëndechme. Trupi tërë është i majmë, ata flenë në shtretë të rehaqme, në shtëpi të bukura. Ata mund të blejnë kydesin mjekësor, më të mirë. Ata nuk vojnë nga problemet normale të jetës. Njerëz të tjerë kanë shefë që u bejnë kërkesa të padrejta, por jo të liqt. Nuk pesojnë goditje si njerëzit e tjerë, ata janë të hishëm dhe të kënaqur gjithmonë, duket sikur Zoti po i mbron ata. Pse? Ata janë të dhunshëm, ata vrasin dhe grabisin, bëhen të pasur duke shfrytëzuar të tjerët. Ata i mbështjelin dhunën si një robë në vargun 6. Dhunë është si një palë pantalona të preferuar të tyre. I veshin qdo dit, u shkon për sosmërisht, nuk kanë
brejtje, ndërgjegje për të thënë zbatuësve të tëre të rahen dike që në ka borsh dhe nuk mund të paguaj. Dhuna është një mënyrë jetese për ta. Dhe ata janë krenar në vargun gjash dhe asati thot se ata mbajnë kruel artësin si një gjerdan. Ata e tregojnë ata si bijuteri duke se ata janë krenar për krenarin. Ata flasin si kur të ishin zotëruesit e universit dhe më të vërtet mendojnë se janë zotët të universit. Ata shprehin shtypje dhe flasin me arogans. Duke menduar se nuk ka njeri aq të fuqishëm sa ti kërkoj logari. Ata mendojnë se mund të bejnë qëfar të duan, kujt të duan, kur të duan. Ata flasin kundër qjelit. Janë haptazi për qmues në daj Zotit. Ata thonë në vargun nimbëdjet, përën të jenë nuk e di, Zotit nuk do të bej asë gjë për të më ndaluar. Ata fyuejnë Zotin, dhe në këmbim, Zotit duke të grumbullon gjera të mira mbi ta. Në vargun shtatë, sytë tërë dalin nga vjami, ata kanë më shumë ushqim se se mund të hamë, më shumë parat se se mund të shpenzojnë. Ata kanë më shumë se sa mund të dëshiroj zemrat tëre. Ata kur nuk duhet të kontrolojnë logarine tëre bankare për para se të blejnë diqka, ata gjithmonë kanë para të mjaftueshme. Njerëz të tjerë mund të luftojnë për të blerë ushqin të mjaftueshëm për familjen e tëre, por të ligjt mund të blejnë gjithmonë qëfar të duan. Dhe në të kundërt, me kontrast, vetë asafi, një njeri i përëndishëm, hovuan. A i thot në vargun 14, jam goditur, tërë ditën, jam ndeshkuar, qdo me njës. A i ndjenë si kur jetë e ti, si besimtar është, vetëm të lash, njera pas tjetërës. Qdo me njës, a i zgjohet për më shumë të lashe, qdo më bremje, shkon në shtati lodur nga halet e ditës. Sëmundje, ose humbje, ose dhimbje fizike, ose armiqë që përhapin gënjeshtra për të, a i nuk thotë se cilat ishin problemet e ti, por ato ishin një bare rënd për të. Dhe gje më e keqe është se nuk përputhet me atë që a i di për Zotin. Digje, brenda ti, a është Zoti i mirë me zemrën e pastër? Nuk duke. Duket më shumë si kur Zoti është i mirë me të keqen. Si ka mundësi që një grua i kreshteri përëndishme të vuaj nga një sëmundje i dhimshme për vite, vite, dhe të lute qdo dit, të shojt trupën e saj të dobësohet, dhe të ndjej se dhimbje e saj bëhet me fort. Si mund të ndodhë kjo? Ndërko ka njerëz të keqi që nuk kanë pasur 10 ditë së mundjen të rënd në jetën e tëra. Dhe problemi në botën jashtë shkaktoj një problem brendë zemrës sa asafit. A i thot në vargun 3, kisha zili në bura vetësët duke parë mirë qenjen e tëra. A i lejon që zemërimi i ti ndaj prosperitetit, begatit e të ligjve, të zërënje në zemrën e ti dhe të bëhet zili. A i mendon se është e padrejt që të ligjt e kanë jetën kaq të let dhe le mëngjën që qëndrojnë atë dhe përfundon duke dëshëruar që a i të kishte jetën e tëra. A i do letësin dhe shëndetin dhe logarin bankare dhe mësejdesin për vete. Ne duhet të ruajmë zemrat ton nga zilia është gryese. Dhe kjo e bën asafin pothuajse të heqë dorë nga besimi. Ndoshtë vargu më i tronditës që a i shkruan është vargu 13, a i thot më kotë pra pastrove zemrën time dhe i lavër duar në pafajsin time. Qfar budala i kam kur bejtë mirën? Jam ndjekur shenëtërin, por qëfar shpërblimi kam kur bej të mirën? Ka qenë hundja kohë dhe përpjekjesh. Duhet të ishe bërë kriminell.
Pastaj do të kisha unë një Mercedes, në shtëpi, hus detit në Saranda, a ishte shumë afër largimit nga Zoti, ishte në hus të humnerës, duke menduar se ndoshte do të ishte më mirë nëse nuk do të ishte fare një besimtar, një nga njerëzit e Perëndis. Nëse të pa Zotët marin më të mirën nga gjithçka, cili është kuptimi të jetuar për Zotin, ku është sulmi, dyshimet e tundimet që erdhi në mendimet e Asafit. Asafi është në gjendje të tmerrshme, ai po copëtohet nga brenda, ai ka të gjithë këto dyshime, këto zili, këto mendime të vështira të Zotit, por ai nuk dëshiron të thotë asgjë. Është e dhimbshme për të. Besimtarët e kanë këtë lloj konflikti, ka raste kur shejtani do të sulmoj një besimtar, dhe që ai do të luftoj me të gjitha llojet e dyshimeve, ndonjëherë për një periudhë të gjatë kohës, muaj apo edhe vite. Si mund të zgjidhen këto probleme? Ne shohim së pari një njeri në një krizë besimi, por së dyti ne shohim atë të kthehet. Këto dyshime vinë në mendjen e Asafit, por përfundimisht a i fitoj luftën e ti me ta. Dhe si, qëfarë ndryshoj në vargun 17, kërëth është kthesa e psalmit, Asafi thot, deri sa hyrë në shenjtorën e Perëndis dhe pash tova. Ai kaloi kohë me Perëndin duke adhuruar vërtet me popullin e Perëndis, në vendin ku ata takohen, në vendin e shenjtë të Zotit, ai mund të dëgjoj një nga udhëheqësit e tjerë duke u lutur dhe duke falëndëruar Zotin për mëshirën e mirësinë e ti. Ai mund të këndoj psalme se si Perëndia është një bari për popullin e ti. Ai mund të dëgjoj librat e ligjit duke u lexuar, duke dëgjuar përsëri histori se si Zoti shpëtoi popullin e ti në të kaluarën. Ai mund të dëgjoj për besnikërinë dhe fuqinë e Perëndis dhe dashurinë e Perëndis për popullin e ti. Dhe nuk është një gjë e ri për Asafi, ai ka dëgjuar të gjitha këto më parë, shumë herë, ai e di në kokën e ti, por ka diçka të veçantë në lidhje me adhurimin e gjithë trupit, e gjithë popullit të Perëndis së bashku. Është një mjet hiri për ne, Perëndia i përdor takimet tona, leximin dhe predikimin e fjalës së ti, lutet që dëgjojmë dhe lutemi, këngët që këndojmë, për të ndryshuar mendimin ton, për të na bindur se e vërtetë është më të vërtetë, e vërtetë. Do shtë ti e di për qëfar po fleta, Safi, sepse ka qenë edhe përvoja jote. Ti vjen në kishë duke ndjerë i ftot. Ka pasur një javë të vështirë, nuk të vjen fare të avurosh, por ke avur. Dhe ndoshtë si Asafi, edhe ti po mendon se të jetosh si besimtar është shumë vështirë. Dhe nuk ja vlen, ndoshtë po luftosh me dyshimet për mirësin dhe mëshirën e Zotit, por kur vjen mes popullit të Perëndis dhe dëgjon fjallën e Perëndis, kupton se i gjithë këmë vështrimi jut, ndryshon, zemra e ftot është ngrohur, mendimet e qregullta bëhen të qeta, Perëndia takohet me ne dhe punon në zemrat dhe mendjet tona, në takimet e kishës, në shenjtorjen e Perëndis, mendimi Asafit transformohet. Dhe ajo që ndryshoj është se a i filloj t'i shikonte gjerat nga këndveshtrimi i Zotit, nga perspektiva të përjetësis. Mendje e ti kishte qënë plot se saj pasur dhe saj succession janë tani të liqt. Mendje e ti ishte konsumuar nga zilia për pasurine të rësot, por ndërsa kërkonte futurën e Perëndis, ai filloi të shite në sakt
ai pasa si përfundonin gjerat për të ligjt. Ata janë në vende të reqqiqme, në vargun 18 dhe 19. Pasuria e tyre është një kurth, është shumë e vështirë, si që thot Jezusi, për një i pasur të hy në mbretërinë e qieve, por thesari në qiell është i vetmi thesar që ja vlen të kesh, është e vetmi pasuri që zgjat, një dit të ligj do të humbasin, gjithçka që kanë. Dhe Asafi thot se për të pabesët, në fakt, begatia e tyre është një iluzion. Ndoshte ke par një ëndër, natën, dhe ndërse je duke ndëruar, ëndra duke të kaqe vërtet, duke të reale, ti nuk e di se je një ëndër, por pastaj zgjohesh në mëngjes, dhe sapo hap një sytë në botën reale, e di se ëndra nuk ishte as pak e vërtet. 10 minuta pas zgjimit, vështirë se mund të mbash mend ata që ke ndëruar. Asafi thot në vargun 20 se begatia e të ligjve është si një ëndër dhe mëngjesi po vjen, Perëndia do të zgjohet dhe do t'i zgjoj ata. Dhe Asafi shikon prapa dhe sheh sa buda lalek ishte për të kishte zili ndaj të ligjve. Ai pendohet për të, ai thot, a kur isha i hidhëruar dhe i shqetësuar, ishte sepse mendoja si kafshe, si një qenë që vetëm atë që është për balë ti, ai nuk mendon për të ardhmen, nuk bën plane për nesë, sigurisht jo për vjetë, ose për pasi të vdes, ai mendon vetëm për vaktin e ti të ditës, sot. Dhe Asafi ka thënë, unë isha një qenë për para tëja, isha një kafshë. Mosu bërë si një qenë, më ndohë për përjetësi, më planifiko për përjetësi në tani. Mosu në diqë pasurit e kësaj botë, kërko të njohesh Perëndin dhe të njihesh prej ti. Kjo është desar të do të zgjas për te i barit. Ne nuk mund të maresh asë gjë më vete për të vdesesh. Por do të marrësh marrëdhënien me Perëndin, kohë për të menduar për këtë është tani. Dhe është një gjë jashtë zakonisht e shëndetshme për ne, që të kemi një zakon të fiksuar për të qenë në takimit e kishës, të djelëve, të mërkurve, të entëve, pavarësisht nëse kemi dëshirë të vinë në moment, apo jo. Shumë shpesh, kur jemi të rrethuar nga vëlezërit dhe motrat tona, kur dëgjojmë të lexohet Bibla, kur adhurojmë së bashku, mendimet tona drejtohen. Redushimi dhe ftohtësia ngrihen dhe djeli shkëlqen. Takimet e kishës janë mjetet të Perëndia përdor, për të shëruar mendjet tona, për të nja sjellë në mendjet të shëndosh. A e beri këtë për Asafi aty. Gjysme e pare psalmit ishte plot dyshime dhe zili, por pjese e fundit është plot gëzim, se treti Asafi na tregon mësimet që kanë zjerë nga përvojën e ti, a i ka kaluar në përluginën e dyshimit dhe të deshpërimit dhe tani a i është me sigurt në Perëndinë e ti se kur më parë. Rrethanat e ti nuk kanë ndryshuar, por vetë Asafi kanë ndryshuar. Të ligjt janë ende atje, ende të pasur, si kur më parë, por Asafi nuk i ka më zili. Cila do qoftë goditja dhe ndëshkimi për të cilin ai foli në vargun 14, nuk ka asnjë paralajmëri marim se ato janë hequr, por Asafi kënaqet me Perëndinë. Ai thot se Zoti mban dorën e ti të djath në vargun 23. Ai kishte qenë në prag të rreshqitjes të mos besim, por Perëndia e mbajti të patundur. Nuk ishte menqëria e ti, që mbrueshmëria e ti, që e mbajti ata nga fatkeqësia. Ishte Zoti që e mbajti dorën e ti. Ashtu si që një baba mban dorën e djalit të ti,
nuk e le vajzën e ti të dalë në rrugë. Perëndia i drejton ata dhe i jep urtësi në vargun 24, sidomos mençuri për të menduar për gjërat nga një kënveshtrim i përjetshëm. Tani, a i ka syt në destinacionin e ti, a i mund të sho se nuk ka rëndësi se sa vështirë është rruga, shumë e rëndësishme është ku shkon rruga në fund. A i ka një dëshirë të re për Zotin, një dashuri të re për Zotin, në vargun 25-26, a i thot se Perëndia është gjithçka që a i dëshiron. A i e di se mishi i ti, zemra e ti, dëshirat e ti, janë të dobeta, të paqen drueshme, mund të ligështohet, por a i ka zbuluar se Zoti jep forcë, Zoti është trashëgimia e ti, tani dhe për gjithmonë. Dhe dy vargjet e fundit për mbledhin fatet e dy grupeve të njerëzve, të ligjve dhe të pastërtit në zemër, në fund ka vetëm dy grupe. Ata që janë afër Zotit dhe ata që janë largë ti, ata që shërbejnë në bizni këri dhe ata të kthejnë shpinën, ata që janë largë Zotit, një dit do të shkëputën nga mirësia dhe lumturia për gjithmonë. Por sa për Asafi, në vargun 28, a i përsërit sa për mua nga vargun 2, por ato janë në kontrast të plot, këmbët e ti nuk por është qasin, më në humner, por po etsin pranë Zotit, a i ka arritur të kuptoj se me siguri Perëndia është i mirë në Israelin, në ata që janë të pastër nga zemra. Kështu a i do të bej dhe tyren e ti, ti afrohet Perëndis, a i do të jeti palëkundur në lutje dhe lavdëri. Dyshimi, kur nuk ka shkatëruar përfundimisht asnjë besimtar, Perëndia ka përdorur dyshimet për të forcuar besimin e shumë njerëzve, por njerëzit e Perëndis dhe takimit e kishës janë shpesh mjetet që a i përdor për të mbajtur njerëzit e ti përdor. Zoti qofti mirë me ne dhe nana bëft të eksim afër me të dhe risa të na pranoj në lavdi. Zoti na bekoft. Amen.